Horoskopi ditor, data 13 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë YouTube në Publialp për të ndjekur të parët, zhvillimet e ndryshme astrologjike por dhe kuriozitetet. E nisim me shenjën e parë zodiakale, që është dashi. Botimi apo publikimi i mesazhit do t'i japi një kartë shumë të mirë në dorë. Është një mundësi e mrekullueshme që të botoni një artikull dhe të postoni një video në ose një blog apo dhe shkrimin e një reviste. Do të merrni komente që do t'i pëlqejnë shumë dhe të cilat do t'ju motivojnë të ecni akoma dhe më shumë përpara. Demi. Mbani një profil të ulët publik, kështu që do të fokusoheni tek njerëzit dhe aktivitetet që kanë vërtet rëndësi për ju. Keni qenë gjithmonë të ndërgjeshëm duke u siguruar për atë që keni gjatë gjithë kohës, angazhimin tuaj primar në punë në botën profesionale në një kohë që do të jeni shumë të qëndrueshëm. Binjakët. Do të shkoni në një parti dhe do të argëtoheni te për shumë dhe do të takoni dikë i cili në fakt keni shumë kohë pa e parë. Do të jetë shumë e rëndësishme që ju të jeni i përfshirë në çdo gjë që ka lidhje me teknologjinë në mënyrën që ju të ndërtoni dhe marrëdhëniet tuaja profesionale të cilat kanë prishmëritë për të larta. Gafordia. Një mundësi karriere do të jetë pranë jush. Mund të jetë nevojshme ti në shtrojni një periudhë prove para marrjes një pozite shumë të rëndësishme. Mos u fyeni nga kjo gjë. Aftësitë tuaja për leadership do t'i përgjigjë nevojave të kësaj kompanie. Pasi të demonstroni aftësitë tuaja të menduarit, do të keni mënyra të pavarura për të ecur përpara. Luani. Fuqia e yjeve do t'ju japi dyert. Nëse kërkohet të shkoni në një udhëtim të rëndësishëm biznesi, pranojeni me entuziazëm. Do të bëni një punë të shkëlqyer me një klient potencial. Virgjëresha. Një marrëdhënie e ngushtë forcon guximin tuaj. Tashmë jeni gati të përballeni me dikë që vazhdimisht pyet zemrën tuaj. Në vend që të duroni komentet e tyre, duhet përballeni pak më ashpër. Peshorja. Një ide e guximshme ja vlen që të ndiqet. Dikush që është ekspert në këtë fushë do të inkurajojë punën tuaj. Mund të dëshironi të ndërmerrni një praktik ose studim. Kjo përvojë do t'ju ndihmojë të zhvilloni aftësitë e rëndësishme për të përpjekur edhe më shumë suksesin. Akrepi. Një dëshirë për liri do ju vëjë në telashe. Në vend që të këmbuni për të bërë gjërat në mënyrën tuaj, pranoni ndihmë nga burimet e jashtme. Dikush ka përvojë për çështjet financiare dhe ka për të ndihmuar në çështjet tuaja. Shigjetari, mos e përdorni ndikimin që keni për të zgjeruar interesat tuaja, është e përjashtme të kërkoni disa ndërre, por kjo do të shkaktojë pakënaqësi më të thella. Nëse doni të bëni përpara, duhet të përdorni ato kanale që janë në dispozicion për të gjithë. Britsjapi, një mundësi karriere do të jetë pranë jush, mund të jetë nevojshme ti nënshtrohni një periudhë prove përpara marrjes së një pozite e cila do të jetë shumë e rëndësishme për ju. Mos u fyeni nga kjo dhe do të keni aftësitë, të cilat do të jenë shumë të larta për ju. Ujori, do të shkoni në një parti dhe do të jeni shumë të lumtur në lidhje me marrëdhëniet tuaja të cilat i keni shumë të përgjeshme. Mund të vendosni të merrni një marrëdhënie biznesi e cila do të jetë me një mik të vjetër. E 12-a zodiakale. Peshqit. Është shumë e rëndësishme të respektoni të tjerët. Në fakt, nëse ju mendoni se do të jetë shumë e rëndësishme të ndërmerrni një rrugë të caktuar, rivalët kanë për t'ju kundërshtuar, duke treguar gatishmërinë tuaj për t'i lënë më njëa nevojat tuaja për hir të grupit, do t'jeni një person shumë i pëlqyeshëm për grupin tuaj.